E kur udha rëshen klos është një ndër objektet e njësora të ndërtuaj para viteve në të dhjetë, por nuk u përfundua kur. Ma televizion ka sjellë her pasere, co të kësaj vepre, ku shumë prej tyre, kërësisht urat kam betur përgjysme. Por ka e dhe vepra të përfunduarat të cilat mund të shfridzohen sot. E tjilë është edhe kjo ur me hark në afërsi të urës së matit, me gjithë se kjo aktualisht nuk përdojt nga askush për kalimin bita, gjithë të cilën e tregona dhe bimësia e cilë e kam buluar, forma e saj është interesante. Pamjen më të plot, ajo e merë gjatë stinës e vjeshtës apo dimrit, kur bjen gjethet e pembe, por edhe në këtë periudh, ndonë se si nuk ka akses, ajo është e veçantë. Banor të zonës thanë se ura ishte planifikuar për e kurudhen, e cila nuk ndërtua kur. Për gjatë gjithë luginës së matit, nga fshatin drelale në bazë e teri në klos, janë disa urat të cilat kam betur të pa përfunduara, ndërsa e vetëmja që shfrytëzohet është ajo që lidhë fshatin bërshime, fshatin fullqet.